Përsa i përket dajmit, për cilët adresoni, keni një ndryshim të masës së sigurisë dhe nuk keni lirim. Nëse do doni që të merrni informacionin e duhur, trokisni në zyrën e medias të policisë shtetit për të qenë të saktë në gjithçka hidhni për opinionin publik. Çdo lajm që hidhet nga ju për opinionin publik dëmton hetimet dhe realisht në tërësinë e vetë. Ne nuk jemi të detyruar të japim informacione për thelbin e hetimeve që lidhen me tagrin e prokurorit. Kështu që në këtë aspekt ju bëj thirrje të jeni absolutisht transparent, të jeni të vërtetë dhe të trokisni në polici dhe të mbështesni policinë e shtetit. Treguesi dhe mënyra se si reagon policia e shtetit shqiptar në raport me të gjitha llojet e ngjarjeve që ndodhin në territor. Ju siguroj që nuk e gjeni në partnerë të tjerë në momentet e para të vlerësimit të rrezikut në raport me veprën penale që kryen.